Kuvendi i Komunës së Ferizajt në mbledhjen e fundit mori një vendim për rritjen e vlerës financiare për shërbimet e varrimit nga 200 në 250 euro në bazë të kërkesës që kanë bërë komunitetet fetare. Lutfi Halili, zyrtar në Këshillin e Bashkisë Islame në Ferizaj, pohon se kanë në përgjithësi një rritje të kostës për këto shërbime, prandaj vetë nuk kanë mund të mbulojnë këto shpenzime. Po them të vërtetën, shërbimet e varrimit janë një lehtësi për popullatën, gjithsesi për komunitetin, i cili me vendimin e mëparshëm të vitit 2016 me memorandumin në mes të Këshillit të Bashkisë Islame dhe komunës, ajo ka vazhduar edhe me mandatin e ri të kryetarit të Ferizajt Agim Aliut edhe kuvendit komunal që me kërkesën tonë që kemi bërë për rritjen e shërbimeve të varrimit prej 200 euro në 250, shkaku i rritjeve të kostës së këtyre nevojave që kemi për material lidhe me varrimin, atëherë i falenderojmë së pari kryetarin e komunës, pastaj edhe kuvendarët që me një mirë kuptim në mes Këshillit Bashkisë Islame dhe kuvendit, është aprovu kërkesa jonë që të rritet shërbimet e varrimit prej 200 në 250. Po të marë për bazë për shembull që shërbimet e varrimit kryet tërsisht, tu e fillu prej pastrimit të kufomës, pastaj qefinit, drasa, transportin në qytete dhe në përfshatra, hapjen e varrit, mbulimin e varrit, dhe shërbimet e fetare, atëherë besoj që është e mjaftueshme kjo kosta apo kjo... Them të vërtetën, deri tash kemi pasur vetëm hapjen e varrit, mirë po besoj që në të ardhmen e afërt, shumë shpejt, do t'i pranojmë edhe disa punëtorë tjerë, se ka nevoj, se hapja dhe edhe mbulimi i varrit është një punë shumë ma e zërshme. Prandaj edhe kemi nevoj edhe për disa punëtorë tjerë. Ndërsa përfaqësues të qeverisë lokale thonë se kjo kërkesë është vlerësuar si e arsyeshme dhe janë gjetur mundësi për të ndihmuar komunitetet fetare lidhur me kryerjen e shërbimeve fetare. Andaj edhe kërkesat vitit 2018, edhe kërkesat e vazhdueshme, këtë vit i kemi analizuar jashtëzakonisht shumë, në bashkëpunim edhe me kryetarin e komunës, edhe kemi ardhur deri në një përfundim që kjo kërkesë tyre të realizohet, edhe të shkohet me rritje nga 200 euro në 250. Shpenzimet të cilat ata do t'i kryejnë tash, konkretisht obligimet të cilat i kanë marrë, pasi këto janë gjitha obligimet që ka të bëjë me një ceremoni të varrimit. Në të kaluarën ka pas komplikime sa i përket borqës së kufumës, nga shtëpit, pastaj në vendin e pastrimit e kështu me radhë, ndërsa tani qytetarët, konkretisht familjarët të cilët kanë raste të vdekjeve, nuk kanë asnjë obligim këtë drejtim, sepse gjitha këto obligime i kryjnë bashkësia islame, edhe bashkësitë tjera fetare. Veç shërbimit të varrimit në komunën e Ferizajt, pas pak muaj shpritet të ketë një kujdes më të mirë edhe sa i përket mirë mbajtje së varrezave. Ndonë se është iniciative vonuar, po shpresohet se me mjetet e ndara do të ketë pun të dobishme. Pikresh duke po gjendjen jutë mirë, mirë mbajtje së varreza, po flasë kryesisht për atë qytetit, sepse në përfshatra ka pas një organizim dhe ka organizim edhe tash, se i përket mirë mbajtjes, e kemi pas parasysh edhe këtë kërkes të bashkis islame dhe bashkive tjera fetare, diku janë ofër 9 hektarë në qytet të varrezave edhe bashkive fetare tjera, në këtë rast bashkis fetare katolike, pastaj të ortodoksve, edhe të muslimanve, përmes ndërmore së ambient jemi mundu me i mirë bojt, mirë për kapacitetet ndërmore nuk kanë gjendë mjaftushme, këtë vete kemi gjendje pak ma mirë, kemi arë në një përfundim që kjo qështë të merë ka jetë duhur edhe ka arë dhe rita ajo, sepse tashve qështë në këtë bugjetor, mirë bojtje gjitha varrezave në komunën e Ferizajt, edhe në përfshatra, edhe në qytet, edhe kemi ndonjë një shumë për 100.000 euro, e që pastaj prej janarit do të vazhdojmë procedura tjera. Nuk e dim sakt se si do të veprojmë, a do të japim prapë ambientit apo do të shpallim të ndër publik përmes procedurave të rregullta ku do të aplikojnë kompanitë e ndryshme, mbetet të diskutohet. Megjithatë ka qenë një hap i qëllum, sepse me të vërtet një prej problemeve kryesore në këtë rast të komunitetit fetore ka qenë mirëmbajtja e varrezave.
Rekomandimi jonë të ishtë me qenë, jo, kjo nuk është vetëm detyrat e Këshillit të Bashkisë Islame, po edhe komunitetit i cili varros antarin e familjes, edhe ai duhet të ketë kujdes gjatë ceremonive, pastaj edhe pas saj, do të thotë me rastin e vdekjes saj, nuk është që e kalon prindin, e harron prindin, po edhe ma vonë duhet të kujdeset për sidomos për varrin e familjarit ti. Po nëse kemi mundësi ne të sigurojmë punëtor, sigurisht do të konkurojmë edhe ne për mirëmbajtjen e tyre. Nëse nuk kemi mundësi atëherë ne e kemi anën tonë këta për hapjen dhe mbulimin e varrit. Faleminderit shumë. Mirëmëngjes. Faleminderit. Mësohet se numri i vdekjeve nga të gjitha komunitetet që jetojnë në Ferizaj është rreth 600, ndërsa buxheti i ndarë për këtë projekt është rreth 120.000 euro, ndërsa me shtesën që është bërë nevojiten edhe 30.000 euro të tjera.